Selamu alaikum, agjerues dhe agjeruese. Gruaja e dalluar në Ramazan është ajo grua që është e lumtur që ndodhet në këtë muaj të begat. Ajo mundohet të zbatoj programin e saj me përpikmëri. I përmbahet qëllimit që ka në këtë muaj, pra të fitoj xhenetin. Ambicia e lartë është ajo gjë që e karakterizon. Natën e saj, ajo e kalon në namaz, ruku, sejdë për krijuesin e gjithësisë. Ditën e saj, për kushtim maksimal ndaj familjes së saj. Një pjesë të kohës së saj e ndan dhe ja kushton Kur'anit, librit Allah të lartësuar, duke mësuar leximin e Kur'anit, duke medituar në fjalët e Allahut të lartësuar. Me të vërtetë, njëri i tillë synon lart. Mendon edhe për ata njerëzit të cilët janë në nevojë dhe mendon dhe e ndan një pjesë të pasurisë së saj që t'i ndihmojë këta njerëz në nevojë. Dhe synon me këtë gjë, ndoshta thot, kjo gjë, kjo ndihmës që po jap, bëhet shkak për të fituar gradat e larta në xhenetet e Allahut të lartësuar. Një njeri i tillë e di që ky muaj shumë shpejt kalon. Prandaj, përpiqet që të bëj sa më shumë vepra të mira. Përpiqet ta shfrytëzoj këtë muaj. Dhe bëhen shkak këto vepra të mira që ajo bën të fitoj gradat e larta të xhenetit. Ajo nxitet dhe synon pra vetëm të arrij gradat e larta të xhenetit. Prandaj kjo përpiqet që të punoj. Hel gjeza ul ihsani illa l'ihsan. Synon pra këtë fjalën e Zotit gjithësis, ku thot, a ka shpërblim tjetër për të mirën, veç të mirës. Lumë për këtë femër, që mbartë në vetën e saj sinceritetin, bindjen ndaj krijuesit të gjithësis dhe besimin e fort të kallahu i lartësuar.